Qëndrimi zgjuar deri në kohën e syfyrit është prej karakteristikave të prizrenit. Qetësia e ditës do të kompenzohet me gjallëri të dyfishuar gjatë natës. Një pjesë duke u socializuar me njerëz, e një pjesë tjetër e madhe duke vazhduar më pas me namazin e teravis. Klasifikimi i zë ëmblëve, prania lexuesve nga bota, hijeshia me ndriçim, distanca e shkurt mes xhamive, ka bërë që në qytetin e 100 xhamive, qytetarët të ndjehen të joshur, të dashurojnë vendin dhe të vetmën sfidë ta kenë për zgjedhjen e xhamis dhe asesi kontestimin e saj. Në kohën e teravis, xhamit vërshohen nga numri i madh i njerëzve që nuk njohin as moshe as gjini. Ato janë të mbushura, për jetimi së cilës, siç thonë qytetarët, bëjnë që të dëshirojnë që i gjithë viti të jetë kështu. Si po kaloni me Ramazan? Mirë, shumë mirë, mirë fam. Atmosfera e Ramazanit në Prizren? Shumë mirë. Çka ka diçka më të veçantë për juve në Prizren? Vallai gjithçka. Knatësia më e madhe se Ramazani s'ka. Unë për vjeti besoj është ashtu. Xhamit jena boll, xhamat ka. Jemi të knaqen, me nëzi përpresim më ardhë këj muj shetë Ramazani. Po namazit ravive? Jena shumë të knaqen, edhe me o gjallartë, edhe me popullësi që ka xhamat. Elhamdurila, shumë mirë. Të Prizren e ki mundësine për zgjedhës xhamive, ndo është ta ma shumë? Po, gjithashtu shumë, po. Edhe unë për vjeti indroj thuja gati çdo natë xhamit. Indrojnë xhamit, gjitha në Prizren një natë ndryshme? Prizren atmosfera ndryshe, peshe xhamat ndryshe, kështu që po ka një knaqësi veçantë. Po ndikon kjo në aspektin social kështu me njerëz kur vindrojnë xhamit? Po, nashta nuk ndikon se s'po mush më ushtosh një gjatë teravis me kërkon, po mirë po pish edhe xhamat li tjerë që po falet çdo kushti. A është lodhje për ty ndoshta kja xhiru gjithë ditën? Jo, jo, jo as pak. Edhe gjithë ditën ku ma xhiru, gjithë ditën ku punu edhe jo as pak, nuk është lodhje. Me knaçien atë e mbaj. Inshallah Zoti këtë dhe ja mundson më mbaj, edhe çe kush nuk e xhiron, inshallah Zoti ja mundson edhe aty edhe ata më xhiron.